Qëllimi i këtij seminari është që të diskutojmë për menaxhimin e aktiveve të qëndrueshme. Dëshiroj që t'ju rikujtoj se prezantimet tona do t'i gjeni në website-in ton të Pulsarit, pra të programit Pulsar dhe të Qendrës për Reformën e Raportimit Financiar. Ju lutem, mund të bëni pyetjet tuaja në gjuhën që preferoni drejt për drejt në ambientin chat të kësaj platforme. Dëshiroj që të prezantoj ekipin e kolegët nga ekipi ynë, po në fillim Dan Boys do të mbaj fjalën e hapjes. Faleminderit Dimitri. Mirëdita të gjithëve. Dëshiroj që të uroj mirëseardhjen të gjithëve në emër të Bankës Botërore, në emër të Pulsarit dhe në emër të programit Fokal. Në këtë aktivitet të shtatë të Pulsarit, të cilat ne i quajmë diskutim inteligjent. Sot do të përqendrohemi tek menaxhimi i aktiveve të qëndrueshme në kontabilitetin e sektorit publik. Ju falenderoj të gjithëve që keni gjetur kohë për të marrë pjesë në një aktivitet të tillë që të jetë i dobishëm për ju, por sidomos edhe në këto kohëra të vështira që po kalojmë. Disponibiliteti i informacioneve në kohën e duhur dhe informacione që janë të sakta i janë me rëndësi kritike për zbatimin me sukses të funksioneve të qeverisjes. Në të njëjtën kohë, ato janë shumë të rëndësishme dhe për realizimin e shërbimeve publike. Informacionet e sakta për aktivet e qëndrueshme financiare dhe financiare mund të apërmirësojnë shumë përgjigjen që u japin vendet e ndryshme kësaj situate të jashtëzakonshme. Vendet duhet që të përshpejtojnë zbatimin e reformave për kontabilitetin me të drejtë detyrimet konstatuara. Në mënyrë të preferueshme do të ishte që të mbështeteshin tek SNKSP-t. Prandaj dhe është mirë që po ndajmë me ju gjetjet e këtij raporti të fundit për kontabilitetin dhe menaxhimin e aktiveve të qëndrueshme, për të parë se cilat mekanizme mund të ngrihen për të optimizuar portofilat e aktiveve të qëndrueshme të qeverive përmes kontabilitetit të aktiveve të qëndrueshme, duke dhënë përgjigje pyetjeve të tilla si regjistrohen aktivet e qëndrueshme në një regjistër të aktiveve, si kapen këto informacione në raportet financiare dhe përse këto informacione janë të dobishme për palët e interesit. Ky material, ky studim jep më shumë hollësi në këto fusha, por a i fokusohet në aspektet të tjera, si që janë për shumull praktikat e mira që vinë nga përvojët e vëndëve të ndryshme, standartet përkatëse që janë së në kësë pëtë, sfidat kryesore të cilat kanë të bëjnë me administrimin e aktiveve të qëndrueshme, lidhja midis menaxhimit të aktiveve të qëndrueshme dhe menaxhimit të investimeve publike, të cilat ndonjëherë ngatrohen me njëra tjetrën, por ato në fakt janë dy fusha të dallueshme qartë dhe cili është aktualiteti i menaxhimit të aktiveve të qëndrueshme në një nga një këndvështrim më i gjerë. Ndonjëherë ky informacion është i rëndësishëm edhe për kryetarët e komunave dhe të bashkive, pra informacione që përgatitet nga qeveritë qendrore. Por këto informacione janë të rëndësishme edhe për investitorët, që ata të marrin vendime. Prandaj dhe është e rëndësishme që për ata që këto informacione të jenë sa më të sakta. Me kënaqësi do të dëgjojmë përvojën e Lituanisë dhe të Polonisë për ta vendosur në një kontekst më praktik për të gjithë ju të cilët punojnë në vendet e rajonit e AQ, por edhe kolegët nga Amerika Latine dhe Karajibet. Faleminderit edhe njëherë që jeni me ne sot. Shpresoj që do t'ju pëlqej ky aktivitet dhe do t'ju pëlqejnë edhe dy aktivitetet të tjera, të cilat do të zhvillohen në javët në vijim. Pra, ja kalojmë fjalën tani Dimitrit për të vazhduar me agendën. Faleminderit, dëshiroj tani ftoj Andreën dhe Paskalin për të ndarë këndvështrimin e tyre për këtë temë, si pjesë e ekipit të autorëve të këtij studimi. Faleminderit Dimitri.
Për mirëseardhjen, uroj mirëseardhjen edhe kolegëve të pulsarit. It is oi. So we will go on in English, but of course I'm very happy. Do ta mbaj fjalën time në anglisht, por mund të përgjigjem pyetjeve në spanjisht nëse lindin pyetje të tilla. E kam për kënaqësi që t'ju prezantoj dy gjëra, së pari ato që ne kemi përmendur më parë, që është një produkt i ri që do ta shikojmë më njëherë në diapozitivin në vijim. Pra, për këtë produkt e kishim fjalën, një produkt të cilin ne kemi nxjerrë së bashku me Bankën Botërore gjatë 2 muajve të fundit. Ky është financuar edhe nga qeveritë e Zvicrës dhe të Austrisë. Do të keni kënaqësinë të njiheni edhe një prej kolegëve të mi, me cilin nuk jeni takuar mbase më përpara, Pascal Horni, quhet Pascali, do t'ju flas me hollësi më pas për këtë publikim. Tema e sotshme është shumë e rëndësishme për të gjithë. Kam punuar në kaq shumë vende në mbar botën, saqë nuk kam gjetur dot një vend i cili të mos jetë fokusuar tek kjo temë. Pra ndodhemi vërtet tek kjo temë. Pra, çfarë janë aktivitetet e qëndrueshme pikë së pari? Aktivitetet e qëndrueshme në thelb janë ato që ndonjëherë konsiderohen dhe si aktive afatgjata. Janë të ngjashme me aktivet e trupëzuara, por të vetë aktivet të trupëzuara që nuk janë aktivet e qëndrueshme janë inventaret, sepse për inventarit ekziston në standardi i përkatës kontabël, sepse ja ka disa rregulla më vete të cilat ndiqen në dallim nga aktivet e qëndrueshme. Aktivet e qëndrueshme janë në qendër, pra të këtyre kutive, pra janë aktivet afatgjata materiale për shembull, janë aktivet më të njohura të qëndrueshme, por ka edhe një dy standarde të tjera të cilat lidhen me këtë aktivitet. Me këto aktive, më falni, kemi aktivet biologjike, kemi aktivet e qëndrueshme të investuara, kemi aktivet afatgjata materiale, kemi dhe aktivet nga koncesionet e shërbimit. Dhe pastaj kemi edhe aktivet nga qirat financiare në përputhje me SNKS P13. Ka edhe disa aktive të tjera si që janë të trupëzuara, fani që janë të pa trupëzuara dhe këto janë instrumentet financiare për shembull, të cilat sigurisht mund të quhen aktive të qëndrueshme, por nuk hyn tek tema e kësaj broshure e këtij studimi. Mbase në të ardhmen, por në këtë rast nuk janë përfshirë. Janë vetëm këto aktive që këtu janë të theksuara me ngjyrë të verdhë. Në këtë diapozitiv kemi paraqitur strukturën e këtij materiali, e këtij studimi të botuar. Pascali do ju flasë më me hollësi pastaj se çfarë ka në brendësi të secilit për këtyre tre kapitujve. E kemi struktuar publikimin në tre kapituj që janë në pjesën e poshtme të ekranit, si të krijohen dhe të mirëmbahen regjistrat e aktiveve. Ky është kapitulli i parë. Pascali sigurisht do ju shpjegoj më me hollësi se çfarë do të thotë kjo, por kjo është një piknisje shumë e mirë kur flasim për aktivet e qëndrueshme, duhet të kesh një regjistër aktivesh, i cili duhet mbajtur i përditësuar. Kjo është një prej detyrave kryesore, pavarësisht nga lloj, nga baza e kontabilitetit që përdorni, pra nga baza me të drejta e detyrimit konstatuar apo parimet përgjithsisht pranueshme kontabël të Amerikës apo të Britanisë së Madhe. Në fakt së dyti, në qendër kemi kapitullin me titull si të kapen informacionet financiare mbi aktivet për të përfshirë në raportet financiare. Se nuk mjafton ta dish që e kemi të evidentuar një aktiv, e kemi një ndërtesë, kemi një kompjuter, kjo nuk mjafton. Duhet që ky informacion të integrohet në raportimin financiar për të bërë pjesë e raportave financiare.
Pastaj, në fund, për nga radha apo jo për nga rëndësia, kemi diçka të cilën Dimitri e përmendi sot. Është e rëndësishme që të shfrytëzohen informacionet për aktivet, sidomos në kora të vështira si kjo periudhë që po kal në për të cilën po kalon bota tani, kjo krizë ekonomike. E bën shumë të rëndësishme që të dish se çfarë lloj aktivesh ke, se shpesh po spatë informacion për aktivet, nuk arrin që t'i japësh dot zgjidhje krizës, që ta zbusësh krizën. Në fakt, një studim i FMN-s për krizën e fundit financiare ka treguar se vendet të cilat e kanë menaxhuar, të cilat i menaxhojnë fani aktivet e tyre të ndryshme më mirë, janë në gjendje më të mirë për të dhënë përgjigje krizave. Pra, janë informacione të cilat janë shumë të rëndësishme në të gjitha ekonomitë botërore. Kjo është struktura bazë e këtij publikimi. Tani ja jap fjalën njërit prej autorëve kryesorë të këtij publikimi, kolegu im Pascal Horni, i cili do t'ju shpjegojë për kapitujt një për një. Edhe një herë faleminderit. Pascal, microphone. Pascal, të lutem mikrofonin. You can't hear you. You're still muted. Can you hear me now? We can hear you now. All right, great. Yeah, so thank you, Andreas, for introducing kind of this big picture and yeah, also the main functional mechanism and key administrative pillars that are kind of foundational to public sector fixed asset management. So now, after having kind of set the scene, please let us dive straight into these three guiding questions and elaborate on how asset registry and accounting can be strengthened to support the management of fixed assets. So as already mentioned by Andreas, it all starts with the asset register, because capturing financial implications of the current asset portfolio, both in terms of stocks and flows. So from a procedure, Pascal, we can't see the slides. You can't see the slides. Oh. No. You see then. Since you're reconnected, you might need to. Elir, në rregull e ka mundës me iPad jai. We can see it. Perfect. Thank you. All right. Sorry for any inconvenience. Pra, më lejoni të filloj edhe një herë nga fillimi. Siç thash, gjithçka fillon me regjistrat e aktiveve. Pra, këto përbëjnë bazën për të kapur në mënyrë të përgjithshme implikimet financiare të portofolit aktiveve, si nga pikpamja e stoqeve ashtu dhe flukseve. Pra, nga procedura, nga perspektiva procedurale, kjo kërkon pra të bëhet kjo punë. Prandaj, kjo aktivitet duhet të mbledhë të gjithë informacionin e duhur. Informacioni që duhet të mbajnë regjistret mund të grumbullohet në tre fusha. Grupi i parë është informacioni teknik për aktivet, siç është lloji i aktiveve, për të gjykuar për potencialin për shërbime. Grupi i dytë është informacion ligjor, i cili na duhet për të kapur pronësi strukturat e kontrollit për të ditur se ku duhet bërë raportimi. Dhe së treti, kemi informacion për vlerësimin, për vlerën e tyre, siç është kostot e përfitimit apo zëvendësimit, për të cilat duhet kemi informacion për të matur dhe për të bërë kontabilitetin. Një aspekt tjetër që është ngritur nga profesionistët me të cilët ne kemi folur gjatë përgatitjes së këtij produkti, dhe është përmendur shpesh, është pra regjistri dhe kategorizimi që duhet të ndjekin nevojat e personelit drejtues menaxherial. Pra,
regjistrit duhet të mbledhin gjithashtu informacion të mjaftueshëm për të përmbushur kërkesat e raportimit. Regjistri duhet të ndjek klasifikimin e aktiveve bazuar përgjithsisht në pasqyrën e llogarive apo nomenklaturën e lidhur me pra sistemin e përdorur të informacionit. Por, dhe kjo është e rëndësishme gjithashtu, nuk duhet që regjistrat i konsiderojmë vetëm si një kontribut kontabiliteti, sepse zakonisht ato përfshin dhe informacion jo financiar, i cili mund të jetë një lloj dobishëm si informacioni i financiar, sidomos në nivel operacional. Pa shtylla e dytë, basi kemi kapur, si shtam, informacionin bazë për aktivet, mund të ndërtojmë dimensionin financiar që lidhet me kontabilitetin. Kjo përfshin vlerësimi, kapitalizimi aktive, njohja e konsumit që ne njohim me vlerën veç vlerësim dhe çdo pasoj financiare që rrjedh nga cikli financiar, nga operacionet e përfitimit, mirëmbajtjes, zhvendësimit e tjera. Sigurisht, këtu IPSAS, pra standardet ndërkombëtare të kontabilitetit, na japin udhëzime të vëra, cilët përmbledhen në një produkt. Por, duke pasur parasysh kufizimet kohore, nuk po ju fus në standardet konkrete të IPSAS në njohjen, matjen, parashikimet për bërje të njohur, dhe do përqëndrojnë vetëm aty ku është i nevojshëm pra gjykimi dhe zbatimi i tyre. Një nga fushat është ngritja e vendosja e pragjeve të arsyeshme të kapitalizimit. Pra, përcaktohet se çfarë duhet kapitalizuar, duke qenë se subjektet e sektorit publik kanë disa vlera që ka vlerësuar kapitalizimi, të cilave nuk do të ishte me vlerë, duke pas parasysh punën që kërkohet shumë vende, kanë vendosur pragje për kapitalizim. Dhe kuadri IPSAS që përcakton këto çështja, nuk është se jep holësi, udhëzime të holësishme për të përcaktuar pragjet e kapitalizimit. Përcaktimi këtyre pragjeve nuk është punë lehtë, por është i rëndësishëm për t'ju përmbajtur, për të zbatuar kuadrin e IPSAS. Pikë së pari, për të përmbushur kërkesën e prezantimit si duhet, këto pragje mund të mos fshehin thelbin e një qëndrimi apo të një transakcioni. Në përgjithësi, pragjet e kapitalizimit e ulin plotësin e aktiveve, në qoftë këto janë të larta, po sa do i lartë jetë ky prag, nga ana tjetër mund jetë me vlerë për nga perspektiva e kostos dhe përfitimit, që është pashtu në themel të kuadrit të IPSAS. Pra, ne e kuptuam se duhem bërë ca kompromise të themi disë paraqitjes fakt dhe të përfitimive të raportimit financiar. Për të përmbushur dhe mëtej kërkesat, nivellet e kapitalizimit duhen ndjekur në mënyrë të njëjtë nga të gjitha subjektet raportuese. Prandaj rekomandohet që të përcaktohet ky prag në manualet e kontabilitetit dhe të jepen udhëzimet e duhura stafit që bën punën. Pra, mund të vendosen me gjitha të tregje të ndryshme në bazë të nevojave për informacion. Një pikë tjetër që duhet mbajtur parasysh kur vendosen këto pragje të kapitalizimit është kapitali ndërbrezor. Çdo çlirësim kalon koston e përfitimit dhe nivelin e konsumit në brezin tjetër. Pra,
ja këtu kam më shumë se një dekadë që po zbatohet kjo metodë, por janë zgjedhur metoda të ndryshme për të zgjidhur problemin e kompromiseve apo çështjeve që dalin. Pra, këtu shikoni dallimin midis aktiveve të prekshme dhe të paprekshme, të qëndrueshme dhe të paqëndrueshme. Për shembull, Zvicra përdor një tjetër qasje, atë të bazuar në klasën e aktive. Australia, nga ana tjetër, ka një prag të centralizuar për të gjitha, por lë hapësirë për gjykime profesionale për aktive të tjera. Pra, bazuar në qasjet që disponojnë për saktimin e këtyre pragjeve, me gjitha të paka shumë të gjitha reduktohen tek udhëzimet që jep kuadri konceptual i Ipsosit që kemi listuar këtu. Kur po të shojmë të këtë tabel që përmbledh praktikën ndërkombëtare, krahasuar me Australinë dhe Zelandën e Re, Zvicra ka një prag të lartë materialiteti apo kapitalizimi. Nga perspektiva e qëndrueshmërisë fiskale dhe ekuitetit ndër brezor, pregjet e larta çojnë në shpenzime më të mëdha afat shkurtra. Në të njëjtën kohë, e ulin, si të thuash, shpenzimet akumuluara për zhvlerësim në këtë periudhën. Në fjalë, vendimi për të miratuar pragjet të larta kapitalizimit, siç ka bërë Zvicra, është nxitur nga parimi prudencial. Pra, kjo mund të jetë edhe nga historia e vet. Dhe kjo mund të jetë një aspekt i arsyeshëm kur vjen puna te përcaktimi i një pragu të lartë. Një fushë tjetër që kërkon gjykimin profesional në zbatimin e parimeve të IPSAS është vlerësimi i jetëgjatësisë aktiveve të dobishme. Jetëgjatësisë të dobishme. Të gjithë e dim se përdorimi i një aktivi të qëndrueshëm pasqyrohet në kontabilitetin me të drejtave dhe konstatime të detyruara, kur llogaritet pra një kontabilitet është jetëgjatësia e një aktivi i cili mundet të zëvendësohet. Megjithëse përcaktimi i një jete të dobishme është një vlerësim kontabiliteti, pra ajo që mund të gjykohet si me vend e duhur, është pasoj e një gjykimi dhe jo një rjedhoj e një parimi kontabiliteti. Prandaj, jepen përcaktime të ndryshme, për klasat të ndryshme aktivesh, apo jepen disa udhëzime. Edhe në lidhje me një aktiv të caktuar, si që është sistemi i rrugëve, jetë të ndryshme mund të përdoren për komponentë të ndryshme, si që është shërbimi i rrugët, apo aspektet të tjera që kanë bëjnë me rrugën. Parimi kryesor i disponueshëm për të përcaktuar jetën e dobishme i jepet tek IPSAS 17, po kryesisht ato që shihoni këtu në diapozitim janë informacion cilësor i cili përfshin regjistrat e aktiveve. Pra, ky shembull na tregon atë që është shumë e rëndësishme. Pra, faktin që duhet të kemi informacion cilësor për të mundur të dalim me vlerësime kontabilitetit të kuptuar, të rëndësishme dhe të sakta. Diapozitivi fundit, ky është hapi i fundit, pasi kapim informacionin financiar përmes kontabilitetit të aktiveve, lind pyetja si mund ta përdorim këtë informacion. Dhe disponueshmëria e informacionit financiar, vetëm kjo, nuk në çon automatikisht në një shpërndarjet më të mirë, apo menaxhim më të mirë të aktiveve të sektorit publik, apo një cilësim më të mirë në shërbimet publike. Për të shpalosur rëndësinë e vetë, si shta
informacioni duhet përdoru për të forcuar bazën e vendimarrjes në lidhje për shumë me ciklet jetësore apo qasje të ndryshme. Në çdo instrument ekzistues, pra merë përcakton një indikator si që është një kostua për njësi shërbimi apo kthimi për investime, për të hetuar si duhet modalitetet e shërbimeve apo shpërndarjen e aktiveve fikse. Për të integruar këto masa si duhet në ciklin e politikeve dhe sistemet e menaxhimit, mendoni për të këto template, modelet, udhëzimet që duhen ndjekur. Pra, informacioni duhet marrë në shqyrtim në bazë të modeleve që ju kërkohet të ndiqni. Gjithashtu, keni parasysh dhe informacionet jo financiare lidhur me aktivet, kur merrni vendimet për të kapur ciklin e jetë gjatësis apo koston e pronësis. Duhet të kuptoni kushtet fizike të aktiveve dhe tjetë, këto të shoqërohen pra me korelacionin e aktiveve me të ardhurat financiare apo kostot e ofrimit të shërbimit, si që janë për shumë rrjetet e informacionit që koincidojnë me jetëgjatësinë. Për të ulur pra kostot e jetëgjatësisë, duhet kemi parasysh të kemi të marrim parasysh dhe informacionit cilësor jo financiar i cili merret kapet nga këto regjistrat. Ky ishte një përshkrim i shkurtër, një kalim i shkurtër tek në këtë produkt, disa prej tipareve kryesore të tij, duke pas parasysh kohën e kufizuar, nuk mund t'i kapim të gjitha, nuk mund t'i prezentojmë të gjitha veçoritë e këtij produkti, por ideja që kontabiliteti i sektorit publik lehtëson proceset e vendimarrjes, kjo është nuk gjëre. Produkti e ndihmon lidhjen substanciale midis kontabiliteti dhe menaxhimin e aktiveve fikse apo të qëndrueshme. Pra, këtu i jepen udhëzime se si të përmirësohet puna duke ju referuar praktikës ndërkombëtare, duke marrë parasysh shembujt e vendeve po dhe normave, normat e IPSAS. Pra, ky produkt përfshin përmbledhjet të parashikimeve të IPSAS në lidhje me matjen publikimin e këtyre aktiveve dhe procese të përgjithshme për të institucionalizuar dhe forcuar regjistrat dhe do t'ju ftoja që ta shikoni këtë produkt dhe përfitoj nga ky rast për të falenderuar Dimitrin, Andreas dhe të gjithë ekipin për bashkëpunimin e tyre dhe për krijimin e këtij produkti. Faleminderit për vëmendjen dhe Andrea dhe unë do të ndjekim zhvillimet dhe jemi gati për pyetjet nëse keni. Faleminderit. Thank you, Andres. Pascal, now I would like... Faleminderit, Andrea dhe Pascal. Tani dëshiroj të ftoj Srinin për të folur për rëndësinë që ka menaxhimi i aktivit të qëndrueshëm për performat e menaxhimit të financave publike më në përgjithësi. Ai do flas me Cecilin Eri, si drejtore të sekretariatit të PEF-s. Faleminderit shumë. Meqense është hera e parë që ju drejtohem për këtë vit, ju uroj gjithë të mirat. Fillimisht të ndaj me ju në ekran prezantimin. Presojmë që ta mbani mend se si mund të bëhet diçka. Yes, Dimitri, I think it's not showing up when I share. Let me try to do it on my end.
Okay, I think I got it. Just give me. Okay, so do you have this now? No. Srini, it was already on the screen. Okay. Let me share it again. Can you see it? Yes. Okay, go ahead. I can see it. Wonderful. Thanks, Dimitri, and apologies, colleagues. So for the technical. Të nderuar koleg, ju kërkoj ndjes për këtë çështje, problem teknik. Pra, dua të kthej në kohë pas, para disa vjetësh, kur më kujtoj në kohë kur shikoja pasqyrën financiare me një numër gabuar, një shifër që nuk shkonte në pasqyrën financiare të një shteti të Indis, Uttar Pradeshi. Kështu që ju drejtova kolegëve, dhe nga tre kolegë të ndryshëm mora tre përgjigje të ndryshme, as njëra për së cilës nuk përputhej me tjetrën. Për shembull, dikush më tha që janë shpenzime në të holla, një tjetër tha janë fonde dhe shifra që përdoret për kontrollin e këtyre fondeve. Por desha që të shikoja, ta zhbiroja më shumë dhe ajo që kuptova është se shifra në fjalë vjen nga viti 1900, nga vitet 50, të shekullit të shkuar kur ky shtet u krijua. Krijon të rregonte të gjitha shpenzimet e planifikuara, po bëj dallim midis shpenzimeve të planifikuara dhe të paplanifikuara. Të gjitha shpenzimet planifikuara ishin në një shifër, pra çdo vit ajo rritej dhe përfshihej, kështu që në raport financiar ditej me një shifër shumë të madhe. Po a tregon kjo vërtet aktivet e qëndrueshme? S'mund ta themi, sepse në të përfshihet praktikisht çdo gjë që është i shpenzimi planifikuar. Pra, përfshin të digat, rrugë, të gjitha gjërat të tilla, por dhe shpenzimet të tjera, të cilët vinin nga planet 5 vjeçare të atyre ditëve, të atyre kohëve, të themi. Pra, cila është rëndësia e këtij informacioni? Zero. Sepse këto pasqyre financiare ishin janë rritur dhe janë përmirësuar tashmë. Po ku ka kategori të ndryshme aktivesh? Pra, duket qartë dallimi midis atyre kohëve dhe rezultatet pas reformave të tilla. Është shndruar tërësisht mënyra e mbajtjes së kontabilitetit të këtyre aktiveve për të pasur raporte më të forta dhe solide të çështjeve financiare të kur flasim për vlerësimet PEFA, është një cikël shumë i gjatë, shumë i gjerë, më falni, i cili përmbledh shumë gjëra, shikon besueshmërinë e buxhetit, transparencën e burimeve e fondeve publike, shikon se si menaxhohen aktivet dhe detyrimet, sa të mira janë raportimi financiar dhe kontabiliteti financiar dhe si kontrollojnë ato nga jashtë. Pra ky është cikli në për të cilin kalon vlerësimi PEFA, në këto 7 shtylla, ata të cilët në base nuk e din se çfarë është PEFA, PEFA është një partneritet midis 9 partnerëve të ndryshme brenda apo brenda grupit të Bankës Botërore, konsiderohet si një standardi global për menaxhimin financiar publik.
ka shumë vende që e përdorin PEF-ën dhe konstatimet që dalin dhe rekomandimet që dalin nga vlerësimet e PEF-as. Pra në këtë cikël, PEF-a përpiqet që të dalë me provat, me dëshmit, një qasje mbështetur në prova, për të siguruar që secili vend të arritë sa më mirë të rezultate kërësojnë buxhetit. Cilat janë këtë rezultatet buxhetit? Janë disiplina buxhetore, mos shpenzo më shumë nga çke, shpërndarja efikase e burimeve në mënyrë optimale, pra, për të kontribuar sa më mirë të realizimi efikas i shërbimeve. Dhe ky kuadër ofron standardin global. Tani, ç'lidhje ka kjo kornizë e PEF-s për menaxhimin e financave publike? Kjo lidhet drejt për drejt me shtyllën numër 1 dhe shtyllën numër 6. Por, vendos dhe themelin për analizimin dhe përmirësimin e MFP-s. Pra, si i menaxhon vendi këto financa publike në bazë të SNKSP-ve? Një buxhet të jetë i besueshëm, me të mund bështetësh, do thotë që shpenzimet kapitale dhe shpenzimet publike çojnë në një krijim të aktiveve që do të jenë më të qëndrueshme, më të besueshme. Transparenca lidhet me aftësinë për të demonstruar se si menaxhohen financat publike. Ku kuptohet që kjo lidhet drejt për drejt me aktivet, me preshtet aktive financiare. Thelbi e saj për cilët ne po flasim është baza kontabël me të drejta dhe detyrimet të konstatuara. Shumë vende po kalojnë tashmë nga kontabiliteti monetar në kontabilitetin me të drejta dhe detyrimet të konstatuara. Po kjo sjell vështirësi për këto vende për ta bërë siç duhet kontabilizimin e aktiveve. Ky produkt, pra PEF-a, jep themeli, pra siç e thash, për analizimin dhe përmirësimin më shumë për këtë tranzicion kontabël. Kur vendet kalojnë nga baza monetare në këtë bazë akruale, sjell përmirësime, sepse sigurisht njëtet monetari dim, baza monetare e dim, është e thjesht, por baza me të drejta dhe durim konstatuara kërkon gjykime, çmuarje kontabël. Por, dikush mund të ngredhë pyetjen, po kjo mos valle bën më të lehtë për të qenë subjektiv në ndërtimin e pasqyrave financiare në krahasim me bazën monetare. Pra, por, në fakt, këtu hynë në loj rëndësia që kanë standardet ndërkombëtare të kontabilitetit të sektorit publik për të vendosur, apo në sakt për të zbatuar rregullat e duhura për ta bërë më objektiv në informacion në mënyrë që ato shfrytëzohet në mënyrë sa më të mirë nga përdoruesit. Në diapozitivet në vijim do të shikojmë në një kontekst më të gjerësishëm se apo e përdorim siç duhet këtë apo jo. Dhe ja, tash ti mund të kalojmë në diapozitivin tjetër, po të shikojmë pamjen e gjerë. Po në bazë të vlerësimit që bën PEF-a për të gjitha aspektet të rëndësishme të MFP-s gjatë periudhës para Covid-it. Thuaj se të gjitha shtyllat kishin një ecuri të mirë. Po të shikoni këtë grafik, çdo gjë shkonte më lart, për secila shtyllë tregonte përmirësimet e veta. Por, po ta shikoni më me kujdes, ajo që ka mbetur mbrapa në këtë proces është kontabilizimi, regjistrimi dhe raportimi. Kjo është diçka e cila për shumë prej jesh, shumë prej nesh, përbën dhe vështirësi më të madhe, sepse raportimi financiar mbase në tërë strukturën e menaxhimit financave publike është
procesi më teknik i mbështetur në informacione, pra në dëshmi që i thonë ndryshe. Kjo shtyllë është rëndësishme sepse e ulë dozën e subjektivitetit në përdorimin e informacioneve lidhur me aktivet, sepse sigurisht ka gjëra cilat janë për nga natyra politike në strukturën e tyre. Se cila për këtyre shtyllave, përfshirë dhe këtë të fundit, varen nga aspektet e tjera, e vetëmja fush ku ka zero subjektivitet, pra ku mund të flitet në objektivitet, është raportimi financiar, dhe raportimi financiar dhe menaxhimi finanse publike nuk ka pasur atë përmirësim të mirë siç kanë pasur shtyllat e tjera të menaxhimit finanse publike, që është shumë e rëndësishme për shumë prej nesh. Në brenda për brenda raportimit financiar, ka aspekte të tjera të cilat e fshejnë informacionin, se PEFA nuk kërkon kontabilitet me të drejta dhe të konstatuara. PEFA kërkon kontabiliteti që ekziston, mbi bazë të cilës do bazë, të ketë një farë përmirësimi. Pra, të regon që relativisht nuk ka përmirësim të bazës së raportimit financiar. Dhe po kjo ka rëndësi për të pasur një pamje globale se si bëhet kontabilizimi i aktiveve të qëndrueshme. Në këtë kuadër, ky studim, të cilin e ka udhëhequr Pascali, është jashtëzakonisht shumë i mirë. Dhe në këtë diapozitiv në vijim, unë dua të fokusohem tek analiza rajonale. Sistemet e menaxhimit të financave publike në nivel global janë përmirësuar, po në këtë rajon ka disa raste ku vlerësimi ka rënë, vlerësimi i përgjithshëm pra ka rënë, po kjo mund të ketë ndodhur edhe për ndonjë arsye specifike, se ndonjë shtyllë mund të mos ketë patur përmirësimin e duhur. Pra, edhe në nivel rajonal, mund të themi se vlerësimi është shumë pozitiv. Vendet kanë ecur përpara me reformat e menaxhimit financave publike. Dhe ky pozitivitet na ndikon edhe tek mundësia jonë për ta bërë dhe më të mirë raportimin financiar. Po të shohim këtu ku qëndron thelbi i vlerësimit të përgjithshëm. Çfarë shikon PEFA në vlerësimin e vetë të treguesve? Ka tre tregues në investimin publik. Kemi PI 11, që është menaxhimi i investimit publike, pra si i menaxhon investimin publike vendi. Këto do të diskutojmë pak më vonë gjatë seancës, por pas kësaj shikohet edhe menaxhimi i aktiveve publike, pra monitorimi i aktiveve financiare dhe i atyre jo financiare. Në përgjithësi, këto nuk kanë rezultat shumë të mirë për shumë vende, sepse është një zonë, një fushë, më falni, me dobësi, pra të regon një dobësi të vendeve të ndryshme. Pastaj, nëse flasim për raportin financiar vjetor, aty shikohet plotësia e këtyre raporteve. Në nështërimi i këtyre raporteve auditimit të jashtëm dhe standardet e kontabilitetit. Këto janë tre elementet kryesore. Tani, dua që të shikojmë disa çështje më të përgjithshme, duke u mbështetur në ato që ka përmendur edhe Pascali, po të shikojmë tek raportimi aspektet kryesore të cilat do doja të theksoja këtu, është që ai i përdorim sistemet e menaxhimit të informacionit financiar. Disa sisteme janë krijuar në disa vende, pra sistemet i fëmisë për shembull, të cilat janë të krijuara, po kjo nuk është ide e keqe, por duhet të ketë
palanca caktuara, sepse duhet parë se nëse ky sistem a nxjerr apo jo dhe pasqyrat financiare. Vetë raportet duhet që të jenë në përputhje me SNKSP-t. Pra besueshmëria e raportimit financiar do të mbështetej tek mënyra se si bëhet zbatimi i këtij i kësaj paketet të standardeve standardeve të kontabilitetit. Në disa shtete janë krijuar këshilla fiskale, të ashtu quhet këshilla fiskale, të cilat shqyrtojnë politikat e përgjithshme fiskale si pjesë e qeverisë, por në nivel eksperti. Dhe këto grupe kanë një vlerë shumë të madhe për zbatimin e këtyre rregullave dhe parimeve të SNKSP-ve në pasqyrat financiare, për të çuar kështu në besueshmërinë e këtyre raporteve. Mirë po, kritika kryesisht vjen tek arritja e një drejtpërfshimi midis këtyre sistemeve dhe raportimit, apo marrim rezultatet e duhura në bazë të këtyre shpenzimeve për investimeve të mëdha. Pra duhet një sisteme të thjeshta, mjaftueshmërisht të thjeshta, për të arritur drejtpërfshimin e duhur dhe për të parë qartë lidhjen midis shifrave dhe atyre që ato tregojnë. Roli i auditimit të brendshëm dhe auditimit të jashtëm janë shumë të rëndësishme, sidomos roli që luan kontrolli i lartë i shtetit është mjaft i etik për të siguruar që këto sisteme shfrytëzohen në mënyrë efikase. Të bëra së bashku të gjitha këto aspekte mund të flasin për një buxhet të gjelbër që quhet. Aktivet e qëndrueshme duhet që të mbështeten gjithashtu tek klima, tek agjenda për klimën, tek programi për zhvillim qëndrueshëm të vendit. Prandaj dhe unë desha që ta përmend këtë. Sidomos këtu rëndësi luan kontabiliteti i burimeve natyrore. Pra këto janë shumë të rëndësishme për programin e zhvillimit të qëndrueshëm dhe shumica e vendeve kanë filluar tashmë që të bëjnë disa përpjekje të para, rezultatet e cilave janë të rëndësishme për pjesën tjetër të botës. Në fund, unë dëshiroj që të vendosemi tek të theksojmë dhe një raport të fundit global. Prandaj edhe këtu un kam përmendur prezantimin e raportit global 2020 për menaxhimin financiar publik. Këtu jepen informacione që tregojnë se cili është trendi i këtyre aspekteve në nivel botëror dhe në nivel rajonal. Shpresojmë që në të ardhmen do të kemi mundësi që ta kemi këtë raport edhe në gjuhët e vendeve të programit Pulsar, por ata të cilët i din këtë gjuhë, që tani mund të shikojnë këto versione. I'd like to invite Svetlana to share with us her thoughts on the link between the fixed assets and public investment management, as well as to introduce our next speaker, it's Franziska. Thank you very much, Dmitry. Can you see and hear me well? Yeah, great. Që jam eftuar dhe të lidhem me miqtë. Si shta Dimitri, prezentimi im në fakt lidhet me ato të Francesca M, e cila është një eftuar shumë e veçantë. Ajo do prezentohet vetë, por ajo punon në një nga grupet më të mëdha investuese të botë. Allianz ka qendrën në Gjermani
dhe sot do të diskutojmë për lidhjen që ka puna e këtij grupi që po punon me kontabilitetin dhe kontabilizimin e aktiveve të qëndrueshme dhe realizimin e objektiveve të qeverisë. Pra do t'ju tregojmë se sa rëndësi ka puna juaj për pjesët aspektet e ndryshme të qeverisjes, për vendet tuaja, për qytetet tuaja. Të mendojmë pak. Kur flasim për menaxhimin e investimeve publike, këtu, cilat investime janë më të mëdha, ato në fakt në infrastrukturë. Me këtë nuk kemi parasysh rrugët, urët, por spitalet, shkollat, ato që qeveria duhet të ndërtoj për të përmbushur kontratën që ka me qytetarët. Nga perspektiva tjetër, infrastruktura është një pjesë e madhe e asaj që ne i quajmë asete aktive të qëndrueshme. Pra, duke punuar me këto aktive, duke u siguruar që të kemi informacionin e përgjithshëm të asaj që ka qeveria, sa kushton, ku ndodhen, në çfarë forme janë ato, pasuri të themi, ju në fakt ndihmoni qeverinë për të planifikuar investime të reja shtesë në infrastrukturë. Bëjmë lidhje edhe më të largët, themi. Kur flasim për investime në infrastrukturë, duhet mendojmë se si financohen këto investime. Zakonisht ka dy burime investimi, ose qeveria duhet të mbledh fondat e veta përmes taksimit apo borxhit publik, apo qeveria i drejtohet sektorit publik dhe kërkon aty që të përfshijë në infrastrukturë investimet private. Pra, në qoftë se bëjmë këtë lidhje midis aktiveve të qëndrueshme me borxhin, me bashkëpunimin poshtë e qeveri, sektor privat, shikoni që ato që puna juaj do të nxjerë, në fakt do të kenë lidhje me shumë departamente qeverisë. Dhe në fakt që është ajo gjë që është prekur nga të prezantim. Dua të theksoj gjithashtu se kur mendoni se çfarë reformash duhet të ndërmeni, çfarë ndryshime duhet bëni, duhet mendoni dhe për lidhjen e këtyre ndryshimeve, reformave me punën që bëjnë departamentet e tjera. Tani të kthehemi tek elementet bazë. Të mendojmë se si informacioni që ju prodhoni mund të përdoret nga qeveria, kur ata planifikojnë angazhimin e tyre veçanërisht në sektorin privat. Dhe ky angazhim, në fakt, në vitet e fundit, është bërë një nga temat kryesore për shumë çështje të politikave të qeverisë, si çështëri më këmbja në bas COVID, arritja e realizimi i marrëveshjes së Parisit për klimën e tjera. Sepse, po të mendoni, për të me qëllim që qeveri tuaj të ke rezultate në punë e tyre, kjo lidhet shumë nga lidhja e tyre, e bashkëpunimi me sektorin privat. Nuk mjafton vetëm të thuash që qeveria dëshiron të punoj me sektorin privat. Duhet të plotësojnë disa kushte që sektori privat të ketë mundësi të hyjë në treg, të investoj në sektor të ndryshëm. Dhe një nga kërkesat kryesor këtu është informacioni për projektet potenciale që presin të bëhen. Çfarë janë këto? Në fakt janë informacion se ku dhe kur qeveria dëshiron të investojë. Për shembull, po të shikoni një fushë të veçantë në vendin tuaj, për shembull rrugët që janë në gjendje të keqe, apo sektori energjisë, për shembull, që ka nevojë dhe qeveria, për shembull, dëshiron të përfshijë sektorin privat, duhet të strukturoj projektet e ardhshme me qëllim që sektori privat të lidhet me to. Ku e marrin këtë informacion? Normalisht, një nga burimet e para të informacionit duhet të jetë regjistrat e aktiveve të qëndrueshme, ku njeriu mund të shkojë, të shohë se çfarë kanë ato, sa të vjetra janë këto struktura, rruga apo fabrika, sa është paguar fillimisht për to, sa është vlerësuar, amortizuar.
sa duhen investuar që ato të jenë në gjendjen që ti dëshiron të kesh si sektor privat për shembull. Në qoftëse dhe me kush që të kesh dokumentacione cilësore që i përmendën kolegët më përpara, kjo do të ishte një ndihmë shumë e madhe që ju do të jepni qeverisë tuaj. Çfarë ndodh nëse nuk e keni një informacion të tillë? Ka shumë mundësi. Së pari, mund të mos jeni në gjendje të shënjestroni fusha të caktuara ku investimet e tjera do të kenë ndikimi më të madh. Së dyti, qeveria mund të paguaj më shumë se ç'duhet, në qoftë se s'keni informacionin e plotë të bilanceve financiare, të pasyrave financiare, duhet gjithashtu të bëni analiza të përgjithshme, jo të shikoni vetëm aktivet por dhe pasivet. Pra, nuk do të ishit në gjendje që të merrni një vendim të informuar se ku qeveria juaj duhet i drejtoj përpjekjet për investimet dhe ku duhet të mbledh për cilat aktivitete duhet mbledh para. Pra, me këto në mendje, duhet pasur dhe një parasysh një konsiderat tjetër për para të tja fjallën Franciscus, që do në shpjegoj më me holësi se si investitorë dhe sektorit privat e shojnë këtë informacion dhe çfarë do bëjnë me të. Pra, një gjë tjetër është kjo shumë e rëndësishme dhe shpesh është mjaft e vështirë për ta realizuar, kur qeveria dhe sektori privat përpiqen të organizojnë bashkëpunimin e tyre afatgjatë, është që këto dy segment flasin ju të ndryshme, shumë të ndryshme. Juaj e menaxhimit të financave publike dhe atyre private janë shumë të ndryshme, përdorin referenca të ndryshme, terma të ndryshme, por ajo që ndihmon janë shifrat, sepse shifrat, informacioni financiar që del nga qeveria, nga pasyrat financiare, përfshirë dhe informacion për aktivet e qëndrushme, përsa ko që pregatite në bashkë të standartave ndërkombëtare, si që janë IPSAS, se në kësot janë diçka që të gjithë do t'i kuptojnë. Pra, duke u siguruar që të ndiqni standarde ndërkombëtare, që informacioni juaj të jetë sa më i gjithëpërfshirës, të jetë i sakt, në kushte ideale të jetë edhe i audituar, apo është audituar, në këtë rast, ju mund të kurseni për pjekjet shumë të mëdha dhe burimet të mëdha financiare për qeverin tuaj. Sepse, kur ata planifikojnë investimet e ardhme, apo mirëmbajtjen e aktiveve ekzistuese, sepse në punën tuaj ne kemi parë raste kur janë bërë panevojshmërisht investime të reja, kur shumë mirë mund të përditësojshin, mund të rregulloheshin ato që ishin. Dhe kanë fjalën për Evropën e kastet azis lindore, sepse gjeografikisht është territori ku njerëzit ka jetuar për shekuj, kur janë ndërtuar rrugë edhe objekte të tjera të cilat duhen modernizuar dhe jo të rifillojnë nga fillimi. Dhe në këtë rast e pra ndihmojnë, e ndihmoni qeverinë që të marrë vendim dhe për burimin e financimeve, kur është absolutisht e nevojshme të futë të vej në treg dhe të rrisë borxhin publik, dhe kjo krijon probleme që ndryshmën e borxhit, transparencën e tjera, apo kur jeni në situatë kur do të mund të krijoni një grup projektesh në pritje për tu realizuar, që do të përfshin informacionet të mjaftueshme që sektori privat të strukturoj transakcionet në mënyrë të tillë që qeveria të mos krijoj borxhe të reja. Në përfundim të ndërhyrjesime të shkurtur, do të thoja që kjo është diçka që po bëhet gjithnjë më shumë në vitet e fundit, siç kemi parë në nivele të ndryshme, qoftë globale apo rajonale, dhe ne si bankë botërore dëgjojmë gjithnjë më shumë nga aksionarët tanë që duan
të përfshin më shumë nga kapitali i sektorit privat, pra parashikojmë që kjo agendë do të rritet në të ardhmen, do të shtohet. Si që thasë rini, në fakt kjo përbër një tem të veçantë për diskutime dhe në base do të zhvillojmë një webinar të veçantë, një konsiderat që po merë gjithë një më shumë në tjërsh, që ndrushmëria, pra që investimet që bëjmë në infrastruktur të jenë të që ndrushme dhe vazhdojnë, pra nuk do të futem tani në këtë fush, sepse do të përqëndrojemi këtu ku jemi, me këto fjalë, mendoj që është momenti i duhur, Dimitri, që të më transferosh ke Franciska. Franciska do të na paraqes perspektivën e sektorit privat të institutit ndërkombëtar për të investimeve që do të gjejë një mënyrë për të investuar në infrastrukturën e ekonomisë në zhvillim, por dhe ata kanë kufizimet e tyre, kuadrat e tyre, përgjegjësit dhe kërkesat e tyre. Me këto fjalë, Francesca, mund ta marrësh fjalën. Faleminderit. Francesca, mund të vazhdoni. Faleminderit, Svetlana, për gjithë të fjalë të mira që the, edhe për gjithë prezantimin tënë. Edhe unë do të paraqis prezantimin tim. Ndihem shumë e nderuar që më dhanë mundësia të flas me ju dhe të t'ju informoj për perspektivën tonë si sektor privat. Siç tha Deni në fjalët e hapjes, informacioni i prodhuar nga menaxhimi i aktiveve të qëndrueshme është me vlerë për shumë palë të interesuara. Zëllana e theksoi shumë mirë që Instituti Investitorëve është një nga partnerët më të rëndësishëm. Alianca është një nga investitorët më të rëndësishëm në shkallë globale. Si kemi ardhur deri aty, po ju jap një përshkrim të shkurtër të këtyre që bëjmë dhe pse kompani si puna jonë mund të luaj një rol të rëndësishëm në financimet botërore dhe pse ka rëndësi që investitorët qeverit të ndërveprojnë më shumë që së bashku të shtyn për para investimet në vënde dhe zhvillimet. Pra, menaxhimi investimeve nga Aliancë, këto janë shkallë botërore të dhënat, ne ofrojmë mbulim me sigurim në 70 ca vënde, kemi një 750 miliard euro si shumë investimesh. Këto të regojnë se kompanive sigurimesh si puna jonë, po dhe fondet e pensionave janë me përkufizim lojtarë shumë të mdhejnë e tregon financiar, sepse ne duhet të investojmë në kapital e mërë të bajtësve të policave dhe janë investime me afat gjata. Kjo vlen edhe për infrastrukturët në rrugore që kërkojnë investime për kohë të gjatë. Po kur flasim për kompanitë e sigurimeve, nuk duhet të harrojmë që jemi një sektor shumë i rregulluar me kërkesa shumë të larta kapitali, sidomos në qoftë se për klasa apo për rajone të caktuara. Alianca thekson shumë qëndrueshmërinë, jo vetëm sepse mendojmë që është gjëja që duhet bërë, por dhe sepse mendojmë që kjo është ajo që duhet bërë për të mbrojtur portofolet e që ne zotrojmë. Janë dy iniciative kyçe ku ne jemi të angazhuar. E para është që ne jemi bashkë themelues i aleancës së pronarëve të aktiveve që janë të angazhuar për të transformuar këtë portofol në me vlerën netto zero në 2050. Kjo është iniciativë që quhet si standard art për lidhur me standardet e ndryshimit të klimës. E dyta është që ne bashkë drejtojmë janë alianca pra për zhvillimin e qëndrueshëm. Brenda kësaj aleance punojmë me
sistemin e kombit bashkuara me bankën botërore për të zgjedhur zgjidhje të përbashkëta për të kanalizuar më shumë investime për realizimit e objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm. Kalojmë tek diapozitivi tjetër. Unë thash që jemi investitori matë. Një shëmbull se si mund të investajmë. Këtu keni disa shëmbull të vërteta se si të investimeve tona në fushte, në të trijeve si aeroport, infrastruktur, për dhe financimet të përzjera. Me të rinovushmet, bi 7.2 miliard investime është për fermat të ndryshme që lidhen me energjin. Vëndet jashtë tregut kryesor, kemi investuar në Malezi, Indonezi në këtë drejtim. Të rinovushmet është një klasë aktivesh, cilat ne duam të zjarojmë dhe të zjarojmë dhe hap vëndet që ne mbulojnë jashtë formatit tonë të zakonshëm. Fusha e dytë është infrastruktura. Dhe këtu kam sjell disa shëmbuj nga aspekti e kujtetit në infrastruktur, pra në kapitel, por edhe në borgjën e infrastruktur, edhe në infrastrukturën e borgjët. Ne kemi qenë shumë aktiv në investimin në sektorin e gazit, investimet në çek për gazin natyror, një rjetë prej më shumë se 3600 km tubacionesh që ofron çon gazin në Republikën Çeke, por edhe është një aspekt i rëndësishëm në furnizimin me gaz të Europës. Në Rumani, për shembull, kemi investuar në pra energjit, në shpërndarjen e energjis, apo në Europën Lindore, 2016-ën. Sa janë të aleancës, sa të subjektit privat dhe të qeverisë dhe furnizon vendin me elektricitet, me 80.000 km në rritin e shpëndarjes energjisë. Shëmbulli fundit është një investim në Indi që tregon se si ne angazhohemi edhe në infrastrukturën rrugore. Të gjitha këto investimet që u tregova janë projekte që janë të ndërtuara dhe janë në funksion, por ne po kalojmë në projekte, në financimin e projekteve të gjelbra, si thua. Pra janë projekte që nuk janë ndërtuar përfundimisht dhe që nuk janë vënë në shfrytëzim. Këto projekte janë ka rrisje më të mëdha, sepse përfshin edhe riskun e ndërtimit teknologjisë, por ne besojmë që është shumë e rëndësishëm të fillojmë të investojmë në këto fusha më fuqimisht, sidomos duke pas parasysh angazhimin për neto zero. Pra do të përfshihemi më shumë në këto fusha. Pika e fundit që dua të përmend në këtë faqe është financimi përzier. Siç thash përpara, jemi shumë të rregulluar si kompani dhe ka disa investime të veçanta që janë shumë me rrezik për ne. Por ka mënyra, për fat të mirë, se si ne mund të përballemi me këtë situatë të zgjidhim. Një nga prej këtyre është financimi përzier, që për mendimin tënd është një situatë ku të gjithë fitojnë. Së pari, sepse ne bashkojmë investimet, krijojmë një portofol, po ke dhe përfitimet e diversifikimit. Financimi përzier përfshin kapitalin publik dhe privat. Kapitali publik, për shumbo, përdoret për masa zbutse. Opcion është që shikon për balon humbjen e parë. Në këtë mënyrë, risku jonë paksohet dhe harin një prag ku ne jemi në gjendje të investojmë në këtë strukturë fondi.
pranë në këtë situatë thashë të gjithë fitojmë, është sepse ne mund të investojmë, por dhe për ofruesin e kapitalit, po të ishin më vete, në fakt do të mobilizonin shumë pak kapital, por të bashkojnë me aspektin tjetër, pra privat, mund të kenë një impact shumë të madh sesa po të ishin vetëm. Dy shëmboj, që ne ku e kemi bërë, një është me IFC-n, kemi angazhuar 500 milion për projekte infrastrukture, një shëmbull tjetër është investimi me Ministrinë Gjermane të Zhvillimit Ekonomik dhe Bankën e Zhvillimit për të investuar në kompani të vogla dhe të mesme në Afrikë. Shpresoj që u dhash një ide për llojin e investimeve që ne jemi të interesuar dhe që dëshirojmë të bëjmë më shumë në të ardhmen. Tani pyetja është çfarë na pengon të investojmë më shumë? Dhe çështje që ne i kam paraqitur, që ne i konsiderojmë çështje me spec ose me rrezik. E para është që mungesa e projekteve në pritje të gatshme pra. Projektet duhet identifikuar, planifikuar përpara se ne të mund të investojmë. Sepse ne jemi një institucion investimesh, po jo zhvillues projektesh. Prandaj duam të ketë njerëz në terren, mundësisht nga qeveria apo nga institucionet zhvillimore të përgatisin këto projekte dhe të sjellin në fazën e investimit që përfshin shumë aspekte, shumë që duhet investuar kohën e tjera. Çështja e dytë, kyçe që ne me cilën e përballemi është mungesa e transparencës. Sepse disa nga projektet e disponueshme nuk bëhen të njohura për gjithë komunitetin e investimeve apo investuesve. Dhe e fundit është mungesa e masave të zbutjes së riskut, të cilën unë e preka lidhje me financimin e përzier. Dhe po e përsërit, financimi përzier për ne është zgjidhje kyçe, sepse duke ndjekur qasjen që ndjekim, duhet japim më pak kapital neve si kompani, po duhet të kemi ofrues kapitalesh për humbjen e parë. Pra, për ne, kjo është një mundësi e humbur që nuk mobilizojmë dot në këtë rast kapitalin e duhur, kapitalet e mëdha. Dhe këtu, kjo më sill tek diapozitivi fundit, si mundet menaxhimi i aktiveve fikse të kalojmë disa nga këto sfida, problemet që përmenda deri tani, përfitimi kryesor i këtij menaxhimi është që mund të kemi transparencë më të madhe për të dhënat që janë me dobi për të gjithë zinxhirin e investimeve. Pra, të dhënat janë kyç për procesin e investimeve. Kush ndikimi më i madh? Vendet e din më mirë se ku nevojiten më shumë investimet në atë vend. Por për ta komunikuar këtë gjë tek komuniteti investituese, duhet që të jepen të dhënat konkrete. Tema e dytë është që financimi i projekteve kërkojnë kohë, që nga diskutimi i parë deri ke mbyllja, pra këtë financimi. Prandaj, sa më herët që ne të mësojmë për projektet që janë në përgatitje sipër dhe të marrim informacion për to, aq më mirë është, sepse dhe ne mund të përgatisim proceset tona të due diligence-s përkatësisht, pra realizueshmërisë. Pra, përcaktimi nevojave për investimet nga ana juaj është shumë i rëndësishëm për ne dhe i dobishëm për ne. Pastaj është vim ke tërheqja e kapitaleve. Për këto duhet të kemi të dhëna për gjithë investimet e kaluara të vendit. Vetëm kështu mund të investojmë për të parë, duke parë nëse një investim në përshtatet. Ne, dhe këtu vim ke modelimi financiar dhe i të dhënat janë kyç.
pra investimet ekzistues, mund ke nevoj për rimodelim për bazohet, kjo bazohet në punën e kaluar, por edhe në rastin e projekteve të reja, po të na jepni të dhëna, lidhur me të duke krahasuar me një projekt tjetër, kjo do të ishte një gjë shumë e mirë. A ka dhe një stimul për të investuar, por dhe për një investim me kosto më të mirë. Në qoftë se ju na jepni më shumë të dhëna me një transparencë më të madhe, edhe ne pastaj kemi më kollaj të marrim vendime lidhur me financimin e financimit. And we need regular. Natyrisht, në rastin e vendimeve që merren për investimet, të dhënat janë të rëndësishme. Kjo ndihmon në monitorimin e vetë investimeve, por edhe në matjen e ndikimit që kam pasur ato, sepse duam që të shikojmë a kemi arritur, a kemi realizuar ndikimin që prisnim që në fillim, pra përpara se të realizonim investimin. Shpresoj që t'ju kem ilustruar se të dhënat e plota janë shumë të rëndësishme për të thithur investimet private. Dua që të përsëris edhe njëherë se cilat janë ato fusha të rëndësishme ku ka lidhje sektori publik me ato privat. Së pari është përgatitja e projekteve. Na duhet një sasi, pra një numër më i madh projektesh që të zhvillohen në teren. Sigurisht ka investitorë të ndryshëm të cilët të thojza konkurojnë pra për këto investime, por nga ana tjetër ka dhe shumë investime të cilat nuk janë zhvilluar deri në atë fazë ku mund të hynë në lojë investitorët. Pika e dytë janë strukturat hibride të financimit. Këtu dua të theksoj se nuk bëhet fjalë për të subvencionuar sektorin privat, po për të çuar një investim nga një status i painvestueshëm për të kaluar pragun që e bën të investueshëm. Ka disa projekte të cilat mund të jetë shumë lehtë të marrin financim nga bankat normale, pra nga bankat e nivelit të dytë. Por ka dhe disa projekte investimit të cilat nuk janë të përshtatshme për të marrë financim nga bankat. Këto mund të vijojnë që të financohen nga ana publike, por ka dhe shumë projekte që ndodhen as këtu, as aty, pra që e kanë kaluar pragun për të qenë të investueshëm, por që nuk mund të financohen nga bankat. Dhe këtu mendojnë se mund të bashkohen forcat për të mobilizuar një sasi të madhe kapitali për të rritur pra në për t'i bërë që ta ka përcen këtë prag. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen që të rëguat gjatë këtë prezentimi, ku unë përpoqja që të shpjegoj se cila është perspektiva e sektorit privat. Unë mendoj se sektori publik dhe sektori privat mund të punojnë më nga afër në të ardhmen për të dhënë zgjidhje çështjeve të zhvillimit të qëndrueshëm së bashku. Faleminderit. Franciska, faleminderit. Polsat tani janë Angrita Matjut dhe Mial Bareha, të cilët do të prezentojnë shembujt e Lituanisë dhe të Polonisë. Me qenë se kohës kemi shumë dispozicion, do i lutesha që prezentimit të mos gjaste më shumë se 10 minuta. Ingrid, së pari ju, nuk e di nëse keni nevojë për prezantimit. Good afternoon. It's a pleasure to participate in this interesting. Mirdita, është kënaqësi që të marr pjesë në këtë aktivitet për të ndarë me ju përvojën e Lituanisë për zbatimin e bazës me të drejta dhe detyrimet konstatuara për kontabilitetin e aktiveve. Reforma
e kontabilitetit në sektorin publik ka filluar në vitin 2004-2005 dhe pjesa më e madhe informacione financiare nuk ishte të përfshira në librin e madh kontabël dhe në pasqyrat financiare për rrjedhor të sektorit publik. Mungo kishte informacione të plota dhe të sakta për vendimmarrje. Edhe matja pengohej për shkak të dokumenteve të cilat nuk ekzistonin. Kështu filluam reformën tonë për të përmirësuar bazën legislative. Për të filluar me planin, për të kaluar me planin vetë kontabël në planin e ri, për të bërë regjistrimin e vlerave të aktiveve, detyrimeve dhe fondeve në planin e ri, për të ishte shumë e rëndësishme për të përgatitur librat e mëdhenj kontabël në atë mënyrë që të mundësohej ndjekja e të dhënave. Në këtu keni një shembull se si është bërë kapërcimi nga plani i vjetër kontabël në planin e ri. Siç e shihni, plani i ri kontabël është shumë më i hollësishëm. Pra, për të ilustruar rastin e Lituanis, ka një rregull për të regjistruar të gjitha transaksionet aktive të afatgjata materiale, duhet të përmbushim 5 kritere të SMKSP-s, por ne kemi edhe një kriter shtes që ka të bëjë me koston e marrjes, kosto e blerjes. Ajo duhet jetë më e madhe se sa 500 euro. Dhe nëse kosto e blerjes është me ullët se 500 euro, atër aktivi klasifikohet si inventar me përjashtim të pasurive të paluajshme, aktive të rrezikimit, vlerave të ndryshme dhe armëve. Të gjitha aktivet fillimisht maten me kosto. Dhe më pas, të gjitha aktivet maten maten në mënyrë të besueshme. Ne kemi përcaktuar 9 klasa aktivesh. Si pas, së në KSPV ka 2 mënyra të matjesh që mund të përdorën, por duke qënë se vlera e drejt kërkon rivlerësime të her pasershme, kjo është shumë e kushtueshme, për ne kemi vendosur që të përgjithmasi me kostot dhe disa prej aktiveve këtu. Ajo që ka më rëndësi këtu është matja e aktiveve afatgjata materiale, pra matja me vlerë të drejt, sigurisht, ose me kosta. Për shembull, regjistri qendror i Lituanisë ka të dhëna për të gjitha transaksionet e pasurive të paluajshme dhe kështu që mund të përdoren këto të dhëna. Pra i përdorim këto vlera si mas për të matur vlerën e drejtë të aktiveve të trashëgimisë për shembull. Kjo për aktivet e tjera bazohet në vlerën e sigurimit, pra të politës e sigurimit, në rast në objekteve të luashme dhe të paluashme kulturore, për shumë, vlerë e drejt bazohet në vlerën e sigurimit. Dua që t'ju të rejqë vëmëndjen në për disa rastet të veçanta. Në Lituani, për shumë, kemi një marveshje ku një njësi e sektori publik ja transferon ose ja jep në përdorim një aktiv, një njësi e tjetër. Këtu, kostot e zakonshme të riparimit dhe mirëmbajtjes, aktivet marrë në përdorim një si shpenzim, nësa kostot e përmirësimit, material të aktiveve të marrë në përdorim, regjistrojnë si njësi aktivit më vete, dhe një si shpenzime gjatë periudhës së mbetur të mbajtjes përdorim. Zërat të tjerë, mund të ketë ato që janë në komponente, shumë komponente regjistrojnë për ato aktivet të qëndrueshme. Por, kemi dhe rastet të tjera të veçanta, si janë shfaqet skenike, apo libra dhe publikimet, të cilat mund të regjistrojnë si fond biblioteke, pra si një zë, por mbështeten me një regjistër të holësishëm, i cili është pjesë e sistemit kontabël. Në Lituani, ne
zbatojmë disa projekte dhe kemi filluar disa ndryshime të listatëzimit për të bërë më të shpejt qarkullimet të dhënave në kuadër të automatizimit të procesit. Centralizimi funksionit kolaborativ dhe raportimit është ajo që është më rëndësishme. Duhet të ketë pra një sistem informatik, një sistem unik informatik për njësi të sektori publik, që do të shonte në integrimin me sistemet të menaxhimit të aktiveve. Sigurisht, ushtëria apo dhe subjektet të tjera të veçanta kanë nevojë për regjistra më vete. Ne gjithashtu parashikojmë edhe përdorimin e detyrueshëm të sistemit të faturës elektronike për zbatuar kalimin e dënave nga sistemi në sistem. Dua të them se ajo që është rëndësishme për të zbatuar këtë gjë e parë është për të pasur një llogari më vete për çdo grup aktivesh të tilla. E dyta, duhet që të përcaktohen librat kontabël të duhur dhe të jenë sistemet e duhura kontabël, të cilat u japin informacionet e duhura vendim marrës në bazë të integrimit të këtyre sistemeve. Pastaj, në fund, nga radha për nga rëndësia, për të siguruar një zbatim efektiv, është shumë e mirë, është shumë e dobishme të përcaktohen rolet e aktorëve të ndryshëm. Pra, duhet parashikuar sa më qartë dhënia e informacioneve për jetën e dobishme të aktivit e kështu me radhë. Këtë e je personeli kontabël në bazë të politikës kontabël dhe rregullave të cilat zbatohen për regjistrat kontabël. Përgjegjësia e personelit kontabël është të sigurojë që të dhënat që janë në këto regjistra kontabël janë të plota. Unë po e mbyll këtu dhe dua t'ju falenderoj për vëmendjen tuaj, meqense koha është shumë e shkurtër duke pasur parasysh gjithë këto prezentime, jap fjallën Mihalit. Faleminderit shumë Ingrita, shumë interesante. Faleminderit që ndave përvojën e lituanisme në Mihal. Fjalla është për ju. Good afternoon, everybody. Is my presentation visible? Let me know if you would like me to try. How about now? Yes. Po, tani prezantimi duket. Faleminderit shumë. Më quen Mihal Baraja, punoj pranë Ministrisë së Financave të Polonisë. Sot kam kënaqësinë që t'ju prezantoj shumë shkurt se si e bëjmë ne menaxhimin e aktiveve të qëndrueshme të sektorit publik në Poloni. I gjithë sistemi bazohet në tre legjislacione të ndryshme. Ligji është ligji për rregullat për menaxhimin e aktiveve shtetërore, rregullat përgjithshme për përdorimin, mbrojtjen dhe detyrimet e njësive publike lidhur me menaxhimin e aktiveve. Pastaj është kësh rregullore në menaxhimin e aktiveve trupëzuara shtetërore që ofron parashikon rregullat të holësishme mbi shitjen, qiradhënien, ndërhyrjen dhe heqjen dhe në fund është ligji për kontabilitetin që parashikon të rregullat për bazën e të drejtë të dyrimit konstatuar apo dhe bën dhe për kufizimin e aktiveve kriteret për njohjen dhe matjen e tyre. Ne kemi një të ashtu quajtur Ministri Aktiveve Shtetërore që bën ushtrimin e të drejtave të pronësisë, të drejtat shtetërore për pronësisë mbi aktivet shtetërore dhe bën menaxhimin e burimeve minerare. Ky institucion mbështetet nga agjencitë të specializuara shtetërore apo nga ndërmarrje shtetërore të ndryshme të cilat merren me menaxhimin e aktiveve të specializuara, siç është për shembull infrastruktura apo pyjet. Pastaj në fund të vitit ne publikojmë një raport posaçëm për parlamentin ku përmbledhet vetë një përmbledhje pra e aktiveve të saj shtetit sa i takon volumit dhe vlerave.
cilat janë problemet e përgjithshme. Menaxhimi i aktiveve mbetet i decentralizuar. Kështu që ato regjistrave që janë përmendur në këtë aktivitet, ne nuk kemi një regjistër të centralizuar, por ka regjistra të cilat mbahen në nivel të njësive ekonomike. Por këto regjistra janë të standardizuara dhe kjo është gjë e mirë. Të gjitha këto njësi ekonomike përdorin të njëjtin kodifikim, i cili caktohet nga zyra statistikore e polinizë. Për kufizimin e aktiveve të qëndrueshme, parashikohet në ligjin për kotabilitetin, është i njëjtë me për kufizimin që përdoret në sektorin privat. Fatkesisht aktualisht nuk e përmban komponentin e potencialit për shërbim, por të gjithë elementet e tjera janë aty, përfshirë aktivet infrastrukturore, aktivet e trashëgimisë apo aktivet ushtarake, paraqiten zë për zë, si pas regulave të përgjithshme kontabël. Në përgjithsi, aktivet e qëndrueshme paraqiten me kosto historike. Pa model vlerësimi dhe pa kontabilizim të komponente, sepse këto nuk lejohen në Poloni. Nëse nuk ka vlerësim të besueshëm, atëherë, dhe nëse përmbushet pra për kufizimin e aktiveve, atëherë këto aktive nuk paraqiten në pasionin e bilancit, por ky informacion jepet vetëm në shënimet shpjeguese. Sa i takon pragu të kapitalizimit, ne kemi vendosur të jemi fleksibël dhe kemi vendosur që këtë vendim t'ia lëmë në dorë çdo njësi ekonomike. Por ajo që kemi parë është në praktik njësitë ekonomike, pra pjesa më e madhe e këtyre njësive ekonomike zbatojnë pragun tatimor, që në rastin tonë është 10.000 zlota të Polonis, që është rreth 12.000 euro. Janë metodat e zhvlerësimit, të cilat i përzgjedh njësia ekonomike, dhe është në dorë të tyre për të përzgjedhur. Por në praktik, përdoren metodat dhe shkallët e parashikuar në ligjin tatimor. Jepet sigurisht vlera drejt nëse ekziston. Sa i takon zhvlerësimit dhe amortizimit, bëhet sipas rregullave përgjithshme, pra aktivet në përgjithësi janë me amortizim, por për tokën dhe mbështesat varet nga përdorimi i përhershëm i tokës. Pra kjo është një për shembull për tokat cilat janë me kontratë shumë të gjatë, pra dhe, kur flasim më saktë për dhënien e tokës në përdorim të përhershëm, në formën e qiraja apo të gjatë, bëhet në rastin tonë, kjo është ajo kur ne për shembull e përdorim këtë instrument kur nuk duam ta shesim tokën, por duam t'i japim subjektet që ta përdorin në të mirë të vendit. Në rastin e partnerëve publike dhe private, si sektore, si njësi të sektorit publik dhe ato të sektorit privat, përdorin rregullat që parashikohen në standardin kombëtar të kontabilitetit. Ku kombinojnë të dyja perspektivat, ato takon sfidave aktuale me të cilat ne përballemi. E para është përpjekja që ne bëjmë për të fuqizuar menaxhimin e aktive publike përmes konsolidimit, pra qendërzimit, e cili do të na jep të dhënat e reja të cilat janë të nevojshme për të modernizuar TKP-t. Po kështu është mbledhja të dhënave mbi aktivet në mbështetje të sistemit informatik përmes një sistemi të centralizuar për aktivet financiare. Por duam që të ta zgjerojmë edhe për aktivet jo financiare. Po për ta zgjeruar këtë, na duhet që të modernizojmë edhe planin kontabël, për të krijuar një plan kontabël të standardizuar. Unë kaq kisha, ju falenderoj shumë për vëmendjen. Faleminderit, Mihal, për këtë prezantim shumë interesant, lidhur me përvojën e Polonisë.
si zakonisht nuk na mbetet shumë kohë, por gjithsesi dëshiroj që t'i jap fjalën Hozes që të drejtoj këtë seancë të shkurtër pyetësh dhe përgjigjesh. Na është kërkuar që të ngrihet volumi i përkthyesve të spanjishtes. Faleminderit shumë, Dimitri, nuk e di nëse dëgjohem mirë. Po. Tre pyetjet e para e kanë marrë përgjigjen në chat, por dua që të jap një përmbledhje, të përmbledh pyetjen për Andreas dhe për Shrinin. Për Andreasin pyetja është kjo, cilat janë praktikat më të mira për përcaktimin e pragjeve të kapitalizimit, për njësi të ndryshme ekonomike, pra ku bëhet dallim midis ministrive edhe komunave dhe bashkive. Dhe është kjo për ta lënë në nivel të njësisë ekonomike apo pasur një prag uniform. Pyetja e dytë është për Shrinin, lidhur me vlerësimet PEFA. Maria Teresa nga Paraguay pyet: cilat janë masat që ekzistojnë për të kontabilizuar diferencat në kohë që vlerëson PEFA, duke qenë që ekipi që bën vlerësimin janë të ndryshme këto ekipe, pra nga viti në vit dhe mund të ndikojnë në rezultatet e vlerësimit. Pra, në fillim mund të përgjigjet Andreasi. Po, faleminderit shumë. Në fakt kjo është një pyetje që është shumë praktike për shumicën e qeverive varet në të vërtetë në dy faktor. Së pari, nëse ke një prag shumë të ulët, siç është për shembull Australia, sigurisht nuk ekziston nevoja për ta ndryshuar këtë prag për njësitë e vogla, siç janë komunat apo bashkitë, por nëse pragu është shumë i lartë, siç është Zvicër për shembull, ne na duhet që ta përshtasim për njësitë e vogla ekonomike, se për ndryshe ato nuk do të njihnin asnjë aktiv. Pjesa e gjëja dytë që duhet mbajtur parasysh është politika, është mbani struktura politike e një vendi. Pra, nëse ka një strukturë më të centralizuar, unitare, shtet unitar, pra, është më e lehtë, por në rastin e një shteti federal, pra, se cili shtet mban përgjegjësi për aspektin e vet financiar në këtë rast, komunat dhe bashkitë vogla duhet që të paraqesin pasqyrë financiare adekuate. Ndërsa në vendin e qëndërzuar mund të konsolidohen në nivel kombëtar, mendojun. E thënë shkurt, kjo ishte përgjigjja ime, Jose, faleminderit. Mirë, faleminderit, Andrea, tani jap fjalën Shrinit. Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme. Sekretariati i PEFA-s në përgjithësi ka rregulla globale, ofron shumë shërbime, falas, për ekipet e vlerësimit dhe për vendet. Kjo për shembull përfshin edhe trajnimin e ekipeve të vlerësimit me trajnim periodik edhe për vendet përkatëse dhe shumë shpejt ne do të fillojmë edhe ato që quajmë IPEPA, pra PEPA elektronike, që janë kurse trajnimi online në format elektronik, të cilat çdo kush mund t'i ndjek. Pra kjo është mbështetja që ne japim. Një gjë tjetër është se PEFA ka një proces që është shumë i besueshëm. Këto lista kontrollit të PEFA-s ofrojnë kriteret që duhen përmbushur. Është një proces të jetë i rekomanduar, nuk është i detyrueshëm. Një vend, për shembull, mund të vendosë që mos të kaloj në për procesin e vlerësimit të PEFA-s. Sekretariati i PEFA-s ekzaminon dëshmit që vënë në dispozicion ekipi i vlerësimit për një vend të caktuar. Për të parë, se sa i besueshëm është vlerësimi që i bëhet atij vendi dhe cilat janë kredencialet që janë përdorur. Pra, këto janë disa prej elementeve që ne përdorim për të siguruar kredibilitetin, por nuk duhet ti marrim me vlerë absolute vlerësimet që bën PEFA. Ato i jepen në dy nivele, se cili tregues ka shumë
elemente të ndryshme. Duhet parë se cilat parametra janë përdorur. Shpesh raporti i PEFA-s nuk i mbulon plotësisht të gjitha këto fusha, sepse PEFA dëshiron që të bazohet në të dhëna dhe të mos mbështetet mbi spekulime. Prandaj në gjithmonë qeveritë duhet të analizojnë arsyet për atë vlerësim dhe pastaj të marrin masat e caktuara. Faleminderit. Faleminderit Shrini, kemi edhe një pyetje të fundit. Që është, çfarë mendoni për mundësinë e përdorimit ISO 55000 për menaxhimin e aktiveve në sektorin publik? Më duket se kjo pyetje është për Franciskën dhe Andreasin. Unë nuk jam shumë i sigurt nëse mund t'i përgjigjem kësaj pyetje, por mbase Andreasi mund t'i përgjigjet. Kërkoj ndjes. Edhe kjo pyetje del jashtë objektit të përvojës time. Nuk e di nëse ka në një vend tjetër që e ka përdorur këtë, por me sa di unë, në sektorin shtetëror, askush nuk e ka përdorur këto si standard të menaxhimi. Por mbase e kam gabim, nëse ka një koleg tjetër që e di ndryshe të më korrigjoj. Faleminderit Andrea, Dimitrin. Dëshiron t'i kalosh të përgjigjesh kësaj pyetje apo t'i jap me Armanit? Mbasën, pas patëm ndonjë reagim nga Ingrida Mjali, mund ta mbyllim. Fjalën e ka Armani. Faleminderit Dimitri, mund të dëgjohem besoj. Po, dëgjohajni. Mirë, faleminderit. T'ju falenderoj të gjithëve, të nderuar koleg. Faleminderit shumë për këtë diskutim. Se si të menaxhohet sa më mire aktivet e qëndryshme. Sigurisht ne kemi filluar me situatën ku ndodhemi tani, pra situata e pandemisë, ku menaxhimi aktivet e qëndryshme do të ketë një ndikim pozitiv në menaxhimin e kësaj krize dhe në rimëkëmbjen që do të vi pasaj. Aktiviteti i sotshëm ishte i mirë, sepse ne folëm jo vetëm për SNKSF, por edhe për aspektet praktike, për të parë se si mund të menaxhojmë më mirë burimet për të zbatuar në praktik këto kërkesa. U diskutua mjaft mirë për kapitalizimin, fal përvojës së vendeve të ndryshme siç është Lituania, Polonia dhe vendet e tjera, për të parë se cila është qasja për kapitalizimin dhe pragjet e përdorur në këtë rast. Sepse ajo që është shumë interesante, siç është Australia dhe Zelanda e Re, aty ka mësimet cilat ne mund t'i përdorim. Këtu diskutua për jetën e dobishme dhe si të përcaktohet jeta e dobishme në funksion të regjistrimit dhe kontabilizimit të aktiveve dhe komponentëve të tyre. Një element i rëndësishëm që u identifikua nga folsi është institucionalizimi i regjistrave të aktiveve dhe roli kyç që do të luajnë këto regjistra në lidhje dhe me planin kontabël, sigurisht. Komponenti kyç këtu, apo çështja kyç është se përse dhe si e menaxhojmë këto, pra si mund ta bëjmë, si mund t'i marrim vendimet në mënyrë më efektive. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me disponibilitetin e të dhënave, por edhe si janë të strukturuara këto të dhëna, dhe si përdoren këto për treguesit kyçë të performancës. Kjo ka të bëjë edhe me bashkimin, kombinimin për informacioneve të aktive financiare dhe financiare. Shumica e vendeve këtu kanë nevojë për sistemi informatike të fuqishme dhe sistemi i fëmisë të cilat të jenë të integruara me këtë. Ishte shumë interesante që dëgjova sot dhe mësova sot se kjo do të konsiderohet një prioritet kryesor. PEFA tregon që raporti financiar nuk po përmirësohet plotësisht. Kjo ka lidhje edhe me rëndësinë e menaxhimit të investimeve publike dhe të financave publike, dhe këto janë dy fusha ku ka dobësi sipas PEFA-s. Kush mund t'u jap zgjidhje këtyre nga sektori publik? Jo vetëm kontabilistët, jo vetëm metodistët. Por kjo kërkon një bashkëpunim më të gjerësishëm, siç e diskutuam sot me shumë aktor kyç, përfshirë këtu qeverinë,
zyrat e regjistrimit pasurit paluajtshme, drejtorit që merren menaxhimin e aktiveve, fetari, sigurisht edhe auditimi i brendshëm, por edhe institucionet e kontrollit të lartë të shtetit luajnë një rol kyç, por edhe sektori privat lua ka një rol të rëndësishëm. Ishte shumë interesante që e dëgjuam këtë sot në prezantim dhe mund të shohim se si drejt për drejt kjo ndikon në menaxhimin e aktiveve të qëndrueshme, transparencë, më thani, dhe shikueshmëria e të dhënave ndihmon në një menaxhim më të mirë për të parë dhe se cilat janë kushtet e këtyre investimeve dhe se si ndikojnë ato më tej në aktive të qëndrueshme. Unë dëshiroj që t'ju falenderoj të gjithë falësit për prezantimet e tyre shumë të dobishme edhe informative. Pra edhe një aktivitet tjetër shumë i dobishëm i pulsarit. Falenderoj edhe një herë të gjithë falësit për kontributin e tyre dhe falenderoj organizatorët. Dhe na ndiqni në programin ton pulsarprogram.org, ku do të shihni të gjitha informacionet dhe prezantimet përkatëse. Faleminderit, fjalën ja jap përsëri Dimitrit. Faleminderit Armand, për para se të shkëpuni të gjithë, dësh që të bëj një dy njoftime të fundit. Siç u përmend më herët, ne po punojmë aktualisht për organizimin e dy aktiviteteve të reja. Njëri prej tyre do të jetë për raportimin e qëndrueshëm dhe rregullore që ka për kontabilitetin e sektorit publik. Aktiviteti tjetër do të jetë aktiviteti përbashkët PEMPAL, Pulsar dhe mbas edhe Focal për ndërtimin e planit kontabël dhe në fund ne kemi analizuar edhe produktin e arshëm të tijeve që do të jetë për përdorimin për herë të parë të standardeve CNKSP, ku do t'ju prezantojmë gjetjet kryesore në momentin e dur. Ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen. Shpresojmë t'ju e dukur i dobishëm. Ju uroj shëndet dhe ditën e mirë.